Ministria e Shëndetësisë konform të dhënave nga Instituti për Shëndet Publik njofton se gjatë 24 orëve të fundit janë bërë 5693 testime, kurse janë regjistruar 1500 raste të reja me COVID-19. Më së shumti raste regjistrohen në Shkup 775. Nga numri i përgjithshëm i rasteve pozitive janë regjistruar 195 reinfektime regjistrojn 522 pacientë të shëruar. Në kushte spitalore kanë ndëruar jetë 10 pacientë. Konform regjistrit për personat të vdekur me diagnozë COVID-19 nga termini im, regjistrohen edhe 6 viktima tjera. Nga numri i përgjithshëm i viktimave, 3 kanë qenë tërësisht të vaksinuar kurse tek 16 janë regjistruar komorbiditete. Numri përgjithshëm i të diagnostifikuar me COVID-19 në vendin tonë që nga fillimi i epidemisë është 277137. Numri të shëruarve është 254862, kurse i viktimave 8549. Numri rasteve aktive është 13726.